Pas detajeve të kontratës dhe pagesës, Eno Popi do të jetë në Dancing with the Stars në krahë të Bora Zemanit. Pak ditë më parë u shkrua se në pjesëmarrje në Dancing with the Stars do të jetë Eno Popi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si bashk prezantues në Gold Room, krahë Bora Zemanit në Dancing with the Stars. Ditën e sotme e ka konfirmuar këtë lajm nëpërmjet intervistës së tij. Por duket sepse ky ka qenë një vendim i momentit fundit pasi Eno ka vendosur dhe të bjerë dakord me kontratën dhe pagesën e ofruar nga Top Channel. Duke nxjerrë në këtë pikë dhe vetë moderatori ka qenë i paqartë për sa i përket kësaj pjese. E tani që është dakordzuar kontratën dhe pagën, ka vendosur të flasë. Gjithsesi urojmë sukses e Enos në këtë eksperiencë, duke qenë se prej kohësh tashmë i ka munguar këtij ekrani.